In de pafilluar mirë kampionati kombëtar i kategorisë së parë në futboll, Komisioni Disiplinës dhe Etikës ka dhënë emrat e para disiplinore për ekipin e futbollit Klub Shkumbini. Këto masa disiplinore për Shkumbinin e Peqinit janë dhënë jo vetëm për tifozët e këtij qyteti, por edhe për drejtuesit e saj. Arvis Gjata, zyrtar pranë KF Shkumbini për protestë ndaj veprimeve të gjyqtarit të ndeshjes, është dënuar me 2 ndeshje të pezulluara nga aktiviteti. Po kështu, KF Shkumbini është dënuar me 50.000 lekë të reja për sjelljet e gabueshme të sportdashësve. Në zbatim të vendimit numër 116 fraksion A, kjo gjobë do të aplikohet 50%. Edhe në kampionatet e kaluara kombëtare, Komisioni Disiplinës dhe Etikës FSHF-s është treguar i ashpër me gjobat e vëna ndaj FK Shkumbini. Vitin e kaluar, ekipi Peqinas u gjobit mbi 3 herë nga komisioni. Gjobat u vënë jo vetëm për sjellje jo të mirë ndaj gjyqtarit të ndeshjes, por edhe gjoba ndaj futbollistëve.